Eksperti i sigurisë Drizan Shala tha se Ukraina me ndihmën e perëndimit nuk e ka humbur luftën dhe Kievi zyrtar nuk do i njohë Kosovën shtet për arsye të kontekstit të saj të brendshëm, me tri regione që janë aneksuar nga Rusia që në fillim të luftimeve. Situata në Ukrainë tani më ka hyrë në një fazë pauze, duke ruajtur po tensionet luftarake dhe territoriale. Faktori ndërkombëtar po ndihmon që Ukraina të mos u humbas luftën, duke avancuar furnizimet me armë dhe municionet e duke trajnuar ushtarak Ukrainës. Nga ana tjetër, Kievi zyrtar nuk po e pranon Kosovën, për arsye të kontekstit të saj të brendshëm me tri regione që janë të aneksuara nga Rusia në fillim të luftimeve, theksoi Shala. Ai më tej deklaroi që edhe pse Kosova ka dalë në mbrojtje të Ukrainës, nuk garanton njohje nga ky shtet. Kosova ka bërë mirë që është rreshtuar në listën e vendeve që mbrojnë suverenitetin territorial të Ukrainës. Lufta sipas gjasave do të vazhdojë dhe gjatë vitit 2024 dhe për këtë fakti nuk ka shpresë që Kievi zyrtar të bëjë ndonjë hap përpara. Për sa i përket njohjes së pavarësisë së Kosovës, deklaroi eksperti i sigurisë. Gynel Velhari, redaktor në Geopost, ka folur për kërkesën e drejtorit të shërbimit inteligjent serb, Aleksandr Vulin, për antarësimin e Serbisë në BRICS, në grupin e shteteve ku bëjnë pjesë Brazili, Rusia, India dhe Kina. Në edicionin speciale ka deklaruar se Serbia ka të vështirë kthimin në rrugën perëndimore. Gjithë shtetet e Ballkanit kanë aspirata evropiane. Të gjithë liderët e pranojnë post Serbisë. Serbia është ende e rreshtuar nga Rusia. Dhe është mjaft problem që ajo të kthehet nga perëndimi. Kjo jo vetëm që është një sfidë, jo vetëm për Ballkanin, por edhe për të gjithë shtetet e perëndimit, shtetet e NATO-s dhe në aspektin e sigurisë gjeopolitik, gjeostrategjik dhe ekonomik, duke e ditur se Kina ka si ndikim në shtetet në Ballkan. Shtrirja e saj edhe në Afrikë është rrezik për të gjithë. Kosova si një shtet i vogël ka shprehur aspiratat pro-perëndimore, që janë argumentuar deri tani, kjo i takon më shumë shteteve të mëdha që të zgjidhin këtë çështje, sidomos BE-s, tha ai. Gjatë pjesëmarrjes së tij në forumin e Bledit për siguri, kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti zhvilloi një takim dhe me emisarin britanik Stuart Pitch, me cilin thotë se bisedoi për bashkëpunim rajonal dhe dialogun. Ata kanë diskutuar për tema të ndryshme politike. Kurti e ka njoftuar emisarin për mbarvajtjen e implementimit të marrëveshjes, së korrikut që u arrit në Bratislavë. Ai e ka falendëruar Lordin që shteti i shullor vazhdimisht mbështet Kosovën. Kryeministri Kurti u takua me dërguarin e posaçëm të Mbretërisë së Bashkuar për Ballkanin Perëndimor, Lord Pitch. Takimin e radhës përgjatë forumit të Bledit për siguri, kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti e zhvilloi me të dërguarin e posaçëm të Mbretërisë së Bashkuar për Ballkanin Perëndimor, njoftohet nga kabineti i Kurtit. Ata diskutuan për bashkëpunim rajonal, çështje aktuale dhe situata në katër komunat në veri të vendit. Kryeministri Kurti e njoftoi atë mbi mbarvajtjen e zbatimit të marrëveshjes së Bratislavës ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian në lidhje me deeskalimin e plotë të situatës në veri të vendit. Kryeministri tha ndërkaq se kanë kaluar 2 muaj prej incidentit të fundit në këto katër komuna dhe prej atëherë nuk ka pasur protesta të dhunshme. Është shtuar numri punëtorëve në ndërtesat komunale dhe shulur prezenca e policisë në dhe rreth ndërtesave komunale.